Bujësia në ndikimin e ndryshimeve klimatike ishte tema e emisionit Dialog me Fermerin të shtunën në mbrëmje në orën 20 në ekranin e televizionit 6+Vlora. Të ftuar të moderatores Aulona Veizaj ishin profesor Albert Kopali nga Departamenti i Ekologjisë pranë Universitetit Bujqësor të Tiranës, si dhe profesor Shpend Shahini, shefi Departamentit i Mbrojtjes së Bimëve në Universitetin Bujqësor të Tiranës. Ndërsa bota po përballet me efektet e ndryshme klimatike, sektori bujqësisë po përballet me sfida të shumta. Kjo paraqet një hyrje në temë, duke theksuar rëndësinë e të kuptuarit të ndikimit të ndryshimeve klimatike në bujqësi dhe nevojën për zgjidhje të qëndrueshme. Një popullsi në rritje ka vënë shumë presion mbi bujqësinë për të garantuar sigurinë ushqimore, e cila po përkeqësohet më tej me ndryshimet klimatike, duke sjell pasiguri ushqimore dhe varfëri rurale. Pasojat e ndryshimeve klimatike në bujqësi janë rënja e sasisë dhe cilësisë së prodhimit, dëmtimi kulturave bujqësore nga përmbytjet, thatësira, ngricat, rritja e kërkesës për ujitje, dëmtimi tokës bujqësore, kripëzimi tokave bujqësore në zonat bregdetare, rritja e frekuencës së shfaqjes së sëmundjeve dëmtuese dhe barërave të këqija, shfaqja e sëmundjeve dhe dëmtuesve të rinj, rënja e rezistencës së bimëve dhe kafshëve ndaj patogjenëve të rinj, ndryshimet e ciklit fenologjik të bimëve, efekte të dëmshme tek pjalmuesit e të tjerë. Strategjitë e zbutjes e përshtatjes ndaj ndryshimeve klimatike, masat zbutëse dhe përshtatëse ndaj ndryshimeve klimatike në bujqësi. Temperaturat e larta dhe thatësirat e zgjatura kanë shtuar numrin e zjarreve veçanërisht në pyje, pemë frutore, vreshta dhe ullishte. Errërat e forta dhe ngricat kanë dëmtuar bimësinë. Ndryshimet klimatike në aspektin e mbrojtjes së bimëve kanë bërë të mundur të influencojnë në mekanizmat e veprimit të faktorëve klimatik e toksor po ashtu mbi sëmundjet e dëmtuesit. Në këtë aspekt, tashmë dëmtues që nuk janë hasur më parë, janë prezent me një dinamik e shkallë të lartë. Në lidhje me mbrojtjen e bimëve, ndaj ndryshimeve klimatike kërkohet të përshtasin teknika dhe metoda me qëllim për të kontrolluar dëmtuesit, pa arritur nivelin e dëmit ekonomik, për të garantuar shmangen e fenomenit të rezistencës si dhe minimizimin e nivelit të mbetjeve, si element kryesor i sigurisë ushqimore dhe një mjedisi të pastër. Në këto kushte kërkohet përdorimi dhe integrimi metodave të përshtatshme dhe të përputhshme me njëra tjetrën në kushtet e fermës për të garantuar një prodhim të qëndrueshëm dhe cilësor, duke rritur të ardhurat e fermerit. Sidoqoftë, ndryshimet klimatike kanë edhe anët e tyre pozitive. Temperaturat më të ngrohta dhe dimrat më të butë mund t'i lejojnë fermerët të kultivojnë kultura për periudha më të gjata ose kultura të reja. Gjithashtu mund të krijojnë mundësi për diversifikimin e prodhimit bujqësor, si dhe futjen e varieteteve kulturave tolerante ndaj thatësirës ose rezistente ndaj nxehtësisë. Tashmë kërkohet përgatitja e fermave të vogla për t'u përshtatur ndryshimeve klimatike, me njohuri siç janë praktika bujqësore dhe menaxhimi i bimëve të kultivuara, menaxhimi i burimeve toksore, i burimeve ujore, i blegtorisë, i sëmundjeve dhe dëmtuesve, i sistemeve të informimit dhe këshillimit lidhur me ndryshimet e klimës, menaxhimi i shëndetit të punonjësve dhe menaxhimi i rrisjeve të ndryshimeve klimatike, praktika këto të zgjeruara për përshtatje në bujqësi. Në këtë edicion do të shpjegojmë konceptin e ndryshimeve të klimës, cilat janë shkaqet e ndryshimeve klimatike, format e shfaqjeve, dukurit ekstreme të motit, tendencat, pasojat dhe zonat më të prekshme nga ndryshimet e klimës në Shqipëri.